Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit Sport Show. Unë jam Emanuel Syla. Do të flasim për ngjarjet kryesore që shënuan javën në sportin kosovar. Kosova ka filluar pjesën e dytë ndaj përballjes me Greqinë në stadiumin Fadil Vokri. Aktualisht është rezultati 0-1, po zhvillohet minuta e 56, ndeshje kualifikuese për kampionatin botëror Katar 2022. Për këtë ndeshje do të flasim në pjesën e dytë të emisionit me një panel të veçantë, e një panel tjetër po ashtu shumë i veçantë. Tashmë e kemi në studio finalistët e Superkupës së Kosovës në basketbol, Prizrenin 16 dhe Trepça. I urojmë se ardhje përfaqësuesve të dy ekipeve finaliste, Vullnet Sefaja, kryetari i klubit të basketbollit Trepça. Mirëmbrëma, kënaqësi të kemi në studio, mirëserdhe. Mirëmbrëma, kënaqësi është një, faleminderit shumë. Arnor Rifati, trajner i klubit të basketbollit Prizrenin 16, kampion në Superkupë, urime për titullin, mirëserdhe. Mirëserdhe, më faleminderit. Drilon Ajrizi, basketbollisti Trepças, mirëserdhe Drilon, kënaqësi të kemi në studio. Me neve është edhe Arti Hajtari, MVP i kësaj përballje sot i finales në Superkup. Mirë se erdhe edhe urime për titullin. Ju si u gjeta, faleminderit. Vullnet, je legjend e muzikës Mitrovic, por edhe në Kosovë, që një vit je në krye të klubit të basketbollit Trepça. Prej nga ky vullnet, ky pasion? Une e kom dosh gjithmonë, do më thonë, basketbollin, po i kom dosh edhe si fmi shumë se cilin klub që është i Mitrovicës. Unë e njëna të njerëzë që më njohen si adhurusi ma i ri në vitin 1977, kur Trepça futbol ka pasur një ligë të parë. Unë e kom qenë i veshur me një farë fustani që e kanë kep i ndjeri doja e me shokët e vetë, edhe kom defilu në stadion si dy vjeqarë, kështu që unë e gjithmonë kom qenë adhurus i sporteve të... A ke atë fotot paktën? E kom fotën. Po me klubin e basketbolit, me të thonë drejtën, një mi lidhën qysh prej viteve të 90-a, kur asorti, as Driloni, atëherës kanë qenë pjesë e klubeve të basketbolit, sepse kanë qenë shumë tri. Në kohë që si një kohë nëshë. Kështu që une i kom për cilë edhe kur kanë lujtë në për shkolla, në momente caktume, normalisht kuna është e ju në herë ku jemi për vjedhë, edhe pas luftës mandena kom qenë konstant me njerës e klubit, kom qenë i ofërt, edhe në fund vitin e kalumë për mos me i ndodhë ma e keqja klubit, unë edhe lindriti shoku jam, kemi vendos me u kyqë. Misini, po. Misini, po. Për me i ndihmu, pra alisht djemëve tri që defilojnë në klubin basketbolistik Trepça, edhe mos me ahup të pak të një histori, deri në një afat, ku vjen dikush mas neve dhe e regulon këtë punë edhe pak ma mirë se na. Son të humbët në finale, me gjithë të, ajo që është më rëndësishmja, një klub basketbolli si Trepça që ishte në krizë të jashtëzakonshme, dim se si ka qenë, tash po lufton për trofe, na trego pozicionin ku e morët deri te finalja, këtë rrugëtim. Ka diçka të jashtëzakonshme në këtë periudhë që ka ndodhur? Unë mendoj që Trepça prej kondit tem, sonte është një farfitusi moral, spoku prej pozicionit ku ka qenë, edhe prej pozicionit ku është sëtë. Unë mendoj që në kësilojnë atë mdoja, qëfare kjo ka qenë e sotit, në momentin kur ty nuk të shkon, e i shkon artit, jep 34-5 pike dhe e krynë lojnë, edhe, do me thonë, Prizreni sot ka qenë shumë maj mirë se na, por nëse flasu në si kryetori klubit prej aspektit klubit, unë mendoj që duhet me undit knoqën për shkak se na vitin e kalum kemi luftu për eksistencë, kemi lujt në play-out, jemi mundu pak ma heret me kriju një ekip simpatik 3, me djem 3 ekstra, dhe deshti fati njejt, pra po thëmë, na e mujtë mjullin në gjysën finale, edhe u balafaqum me Prizrenin, Prizreni ke shumë maj mirë se na, të më thonë, une po i uroj edhe publikisht, ndoshta emisionit pak po të përzina, o dosh mja njësë prej Ortit, se Orti i ka fitu dy trofe sonte, edhe MVP është pol, edhe ka fitu kupën, po unë i uroj shumë sukses, kanë lujt Brunishi, kanë lujt shumë mirë, kanë qenë shumë të mirë të organizum. Edhe në futbol veprojmë kështo, zakonisht trajnerat ose klubet që në basin i intervistojnë parat, se kanë ma pak dorë me fritë. Jo, unë jam shumë në regull... Me gjithë se jësonde keni ardhur para fituzve. Po, unë jam shumë në regull, unë jam shumë i knoqën me qka kemi arrit na mrena që ty në mujve, sove që kemi fillu me u konsolidu. Superkupa për neve ka qenë, kishen motiv të kishin fitu, se unë e kom pas një parim edhe në periudën kërë e mordhë dhe me muzikë,
kur mërshim pjesë në për festivale, une nuk kom qenë prej atyne që kanë thonë me rëndësi është pjesëmarrja, unë kom thonë me rëndësi është me fitu, fiton mirë, s'fiton, në rregull, vazhdojmë herën tjetër. Kështu që kësaj rade ka fitu Prizreni, edhe jetë me u pa tash në ligë, unë mendoj që është një maraton, po kjo që ka qenë... Se për sezonë në ri. Po, e ka bërë shumë të bukur, do me thonë, edhe finalja ka qenë shumë e mirë, lojtarët kanë luajtur mirë, të dy ekipet kanë qenë shumë mira, ka qenë në një, të them ashtu, ka pas sportivitet mbrena lojës, referimi ka qenë shumë i mirë, krejt ka qenë mirë, organizimi ka qenë shumë i mirë, fatkeqësisht, për të dy palët, ka qenë që mospranija e shikuzve, ajo për neve na, do më thonë, demotivon pak, si do mos lojtarët, po, në princip, vazhdojmë tutje. Suksesin po e kërkon tash e 4 vjetë, Arnori Fati dhe trofiu i parë i rdhe sonte, sa je krenar për këtë trofe dhe në folë për këtë rukëtim trener, rime për titullin, edhe njerë. Falënderit, rukëtimi gjatë, peripeti, sakrific, mund, thëmë drejten, ne këtë për këtë titull jemi pregatitur qysh nga edicioni kaluar, pasi që momentet kër kemi qenë debutus në Super League në 2 vitet e para, ambicet e klubit kanë qenë tjem aty për afërt me ekipet e mëdha, thëmë kushtimisht. E kështu që ne ato 2 vitet e para arritëm me sukses edhe projekti jynë si klub ka qenë që maja të synohet dan nga dal, edhe kemi shku me hapat të sigurt, duke i kontroluar gjitha resurset, financat, e kështu që vitin e kalum ishim afër titullit të kampionit, po ndodhe e shka ndodhe që nuk dua të kthehem pas, e si vjetë në këtë Superkup, nuk e kom konsideru ekipin tim si favorit, ta shtjem realist, pasi që... Të alërgoj presionin, apo realisht në... Jo, jo, kemi filluar vonë pregaditjet. O, sakt. Këbët klubi basketbolit Trepqa, po flastash për Trepqen, pasi me te jemi ndesh, me te jemi ndesh finale, dhe Trepqa ka qenë ekip që nuk ka unë vras një ndeshe, deri sot, duke i përfshirë edhe ato 3 ndeshe mëjtësore, më zgaboj, edhe në tyherë ndaj kampionit, yllit, edhe njerë ndaj PS. E kështu që kemi filluar vonë, kemi munges të palestre, se zaj surojë, klubet prizrenase përgjësi jo është klubi im, edhe nga këtu i bëthirje Ministrisë Shëndetësisë që të bëjë një zgjidhe, pasi që Prizreni ka hapësira të mjaftushme për vakcinimin e popullatës, salën të jalojnë sportistave, pasi që nuk e konsiderim që është qendër e shëndetësisë. Edhe normalisht do njerë, edhe kur je pa presion, edhe rezultati vije. Ju ka penalizuar kjo pjesa e salës? Por ne... Sigurisht se po, ne kemi pasur të bëjmë me një skuadër që ka filluar përgatitjet në Korik, fillim të Korikit. Stërvitët në mungesë salës, sepse aty po vaksinojnë. Stërvitët ne jemi duke i vjuar në Suarek, tani 10 dit apo 2 javë. Që i bje kosto shtes? Normal që i kosto shtes. Unë jam falemderus kryetarit komunës, zotri Bali Muaremi dhe njerëzve të cëtë e menagjojnë sportin dhe palestrën në Suarek, të cëtë në kanë mundësu një gjithë të tilë, dhe bëndë e vetë mja kostor që janë shpenzimet e rrugës, pasi ata nga kanë liruar falas salën, edhe po mështishe e do të ishte vështirë, pasi që mendoj që hapsirat e shkollave filore të mesme nuk janë për ekipet superiore, pasi e mund të kemi ndo një ndeshë dhe me lojtarë të huaj, të thënë që ku erdhëm këtu, të lujmë në për ato tabelat e drunit, po them, ka qenë kohë e shkurt, komponimi mirë, do shtë da treneri mirë, nuk e dim aty, por si do që tjetë ka qenë si të sekje dhe vullneti, une përzemërësisht e falemderoj Trepqen për një ndeshje korekte, bile edhe me Lindrit Misini kemi pasur parës një telefonat një cilim ka uru, të përmë që ndroj me raporte shumë të mira dhe profilet tila që dhe të kanë hyrë në basketbol, është përfitimi edhe vler aseti i basketbolit që do tjetë për si vjetë dhe për vitet arshme. Kjo na nevojitet, fair play. Performanse jashtë zakonshme nga Arti Hajdarja i realizoj 34 pik sot. Ku e gjatë motivin? Motivi ka ardhur ndështë edhe për sezonës kalum, se që është cekje dhe trajneri, kena ina konë ofër titullit, edhe ndodhi e që ndodhi, mirë po sot dhe patëm rastin, mundësin, edhe me mund e sakrifici e arritëm. Edhe pse e kena njësë me stërvitje shumë vonë, mirë për desh i fati që më fund të jemi fitues, nësi
pa përshkrushme. Sa i knaqur me performancën? Po, performanca ka qenë mirë, se cili ka herë në përkësi lëj kompeticioni ka natën, sonë të ke nata ime, po pandime në bashkëlitarve, s'kesha mujtë me ardhë deri këtu, asë me fitu qmimin, kështu që këtë qmim pja dedikoj trajnerit e këtë bashkëlitarve të mi. Ok, një e arritët, pra me një super performancë, si shta, me arritët një trofej, vesh trofej të superkupës dhe këtë individuale për menë në fillim të emisionit MVP. Qa në kuptan për ju? Është një ndjenjë mirë, unë si fëmi, kur kam qenë, kam pasë onë dërë gjithmonë të jem në këtë nivel si kam tani. Pas ka këthi pak më brapa, trofeja, po? Normal, edhe kjo titull ka qenë për mu jashtëzakonisht shumë me vlerë, kështu që s'kam që ka thëmë, veç... Motiv shtesë. Motiv shtesë. Drilon, ju patët një paracitje shumë mirë të sot në zgaboj 21 pik, ishë numat në total. E përmendi trajneri e curin e klubit tuaj, ndeshjet e fundit duke përfshirë dhe këtu garuse dhe të misore, pa humbje diri tash në sondën finale. Qka shkoj kesh sondë? Me të thonë drejt në lojt mitësore, në lojt mitësore, lojt kampionore, në lojt kampionore. Dallon, pa tjetër. Në dhe shumë e, të thënë drejt në lojt mitësore, une nuk e kumë lujt asë në lojt mitësore. Po, së është matës real? Vi pe një lendimi që kumë pasë, dhe më thonë, dy javë para kupës, edhe jom, dhe më thonë, kumë fitu së të vitin me ekri vetëm një ditë para se me fitu kupa. Kështu që kjo nuk është edhe arsëtim, po urime Prizrenit për Superkupën, definitivisht e kanë meritu, kanë luftu ma shumë se ne. Ne nuk i përfillëm ato që jemi marrë vesh me i lujtë, si skuadër. Nuk i kemi sulmu pikat e dopta cilat i ka Prizreni. Gjithmonë jemi shku ka pikat e fort aty në kështu që na kanë penalizu. Kanë arrit me i shfridzu pikat e tyra matë mira shumë, njërën matë mirë të mëndshme. Kështu që neve në ambetet vetëm me vazhdu punën cële ne jemi duke e bo. Duke fillu prej janarit vitit kalum, ne jemi të ndërtu si skuadër. Që e tha dhe kryetari, këta kanë fillu pak ma herë, të një bashkanë gjitë pak ma vonë. Po definitivisht, dita ditës përshien shumë ditë mira për neve si klub. Kemi fillu stërvitjet në ndër ekipet e para. Kështu që normal, për me arë ditë e suksesit, du të me pasë punë të kontinuitet. Ne kemi fillu vonë, kështu që unë jam i bindën që në qëfë se vazhdojmë me këtë punë, me këtë atmosferë, me përkrahen e gjithë qytetet që ne kemi për masë, unë jam i bindën që klubi Trepqës ka një talë me shumë mirë. Këtu për duhet të ndaljem, keni shumë përvoj, keni luajtu në disa ekipe në Kosovë, jeni shpallor dhe kampion, e dini sakt se qka i duhet një ekipi për të sfiduar tituj? Beson që Trepqë e ka këta, apo duhet edhe pak më shumë diçka? Normal që gjithële kur të pëtsh, gjithële të arse dhe trener, më shumë, donë më shumë, me siguru më shumë, po definitivisht ne kemi një ekip shumë mirë. Jo, faktit që ishë në finale Superkupës është trekuar që aty është ljubi, po. Kemi një ekip shumë mirë, jemi ekip edhe lojtarët e huj kemi shumë të ri, dhe me thonë trepit... është përmendur edhe trajneri shumë ditëve të fundit, që është shumë i mirë. Trajneri, dhe me thonë, është pa... Për them kështu është një ndër trajnerat që definitivisht pa kanë sfilu këtu në Kosovë të këni. Është një trajner me eksperiencë shumë gjatë, një trajner që di është shumë punëtor. Kështu që në qëfë se... Po ne, ta them drejtën sot dhe nuk e kemi ngushëm si lejtarë, duke fillu pe i lejtarë ma dhjetë dhe dhjetë me i rio. Pse ka orë dhe të kjo, mbetet me analizu. Kështu që ne vetëm kemi mundu me harru këto, kemi me marrë se... Superkupa tani për tani është të një vajtë të manjiti. Do njerë bëshi pa dëgju shumë, thojnë zatë kush zënë dhe kundrështari. Ishte kundrështari që kush zënë të dilnit nga skema, apo vetë diçka në shkonë të e prendë? Ta them drejten, ta them drejten. Dalon shumë kur kundrështari detyronë dhe kur vetë ti nuk jetë? Ndështa ka qenë edhe ajo neglijenca që ja kemi bu në... Jo pëse kanë qenë dopt klubi Prizrenit, se edhimi kualitetin e Prizrenit, po që tha treneri kanë fillu me stërvitje vonë, edhe nështë ta pak i kemi neglijhu, edhe kemi thonë që jemi matë pregatitun se ta, dhe kemi me imposht me pregatitje fizike, që kjo, do me thonë, raposht, edhe i kanë shrydzu shumë mirë pikat e tyne, vetë
bedë të veç mja uru edhe sukses në kampionat. Trajner, ku e goditët klubin kondrështar? Unë mas pari e kom godit dje me deklarat që i kom dhoni far relaxi Trepçës duke i quajtur favorit edhe them drejtën ajo ka qenë pak pjesë taktike imja po dhe edhe reale, po dhe nesër po të ndeshëm i me Trepçën do të thoja të njëjtën. Pasi që edhe unë e konsideroj që trajneri bulgar është një trajner që ka eksperiencë. E kështu që e jona fillimisht ka qenë që Trepça ndeshën e fundit me do të ndeshën e fundit së në e patë në gjysën finale kam post një efikasitet të mirë për tre pikë. Kështu që ne zakonisht njihem si trajner që e preferoj mbrojtjen zonale. E kështu që kësaj radhe filluam do të thotë njëri për njëri, të cilën besoj që edhe këta ndoshta nuk e kam pritur. Edhe momente jena kena bo shumë rotacion në mbrojtje, nisur kemi lujt njëri për njëri, nisur kemi lujt zonë, edhe këtu më duket pak që ju kena prish matematikat e skuadrës Trepçës. Edhe tjetra është që une çdo herë si trajner i sulmi që njëhem në Kosovë, që ashtu po më thënë, e kom pregadit e ekipën që nëse dëshirojmë ta në të shkojmë Trepçën, duhemi vetëm me lojtë të shpejtë, pasi kjo është edhe specialitet i imi, pasi shumicën e rasteve Trepça luante me 3 ose me 4 gjatë, kështu në thojza me thonë që kanë pak, edhe u shifë ke lodhja e tyre në dy ndeshet të që e patën me Yllin edhe me Ravecin, e ne ndoshta pa kemi qenë dhe matë freskt prej ndeshes, pasi patëm fatë një ripotetike të them, pasi me dritën u ndeshëm lojën e parë, edhe ajo lodhja, ajo vrulli cilën e patëm dy qerekt e parë, disi ramë në qerekt tretë, edhe aty pata një brengë dhe një frikë që ndoshta po përmbysë ndeshja përshka këtë ramjes e lojtarve. Në cilë në aspekt fizik të qikë? Në aspekt fizik, ja, në aspekt si qikë, dhe i sa unë jëmë trener ekipa, kur nuk do ta ketë atë trem, pasi që asë njëherë lojtarve nuk ju japë ndo një presion psikologik, do të thëtë, se cilëve i thomë që hynin fushë, jepë një matë mirën, kjo është sport, një skuadër do të fitojë në fund, një ekip do të amerë kupën, kështu që po presioni ka qenë në anën fizike, po fatmirësisht vendosi eksperienca, do të thëtë pikë vendimtare Tartit, Courtney Fels dhe Ivan Kolejvic, ishën për neve një goditje kështu përfundimtare për dzehtarët. Këtë trofej, a e mbyllë misionin tuaj me Prizrenin, do të shkoni dika tjetër, apo tash është hapë rrugave, do të vazhdanim për trofej tjetër? Kjo është misioni hapë, veç ka filluar, do të thëtë, kjo është një hyrje, pasi që unë kom instaluar një mentalitet në skuadrën time, që kjo skuadrë, cilën unë e drejtoj, gjithdoherë do të luftoj për trofej, normal, fund, ato a janë apo nuk janë, a fitojmë apo nuk fitojmë, a është pjesë tjetër. Po në parim, po mos ta kishim pasur këti mentalitet me 10 stërvitje, sot nuk do ta kishim quar kupën në Prizren. Kështu që normalisht që ne gjithdoherë do të synojmë ma lartë, e kemi parasysh që kampionati do tjetë edhe si vjetë si vitin e kaluar, të shto është më katë që drita nuk është forcuar, pasi vitin e kaluar patëm një teqe të barabar që nuk u dinte ku shkone e fitante, por shpresojmë që dhe drita të përforcuar dhe të da kemi, besoj që edhe një sezon të zjartë, që tha dhe vullneti ma erët, vetëm më katë i vetëm, edhe për mua personalisht është që mungesa e tifozve që nuk është në praninë, por shpresoj që... Numrat janë të frekshëm, problem dhe tjetë. Numrat janë gjithë botën, por sigurisht është nuk përdu mu bo këtu eksperti i qashtjes qëndecis, por ndoshta me ndonje protokoll të cilën ka njerës cëtë janë vakcinum, ose me ndonje test së paku të lejot 15-20%, por ajo letë mbetët organeve kompetente cëtë janë ekspert kësaj fushë. Vëllet, e përmendat më herët kur ju shkoni në ndonjë festival, nuk atë qenë për ju pjesmarja, por të fituhet. Jeni shumë i sukses shumë edhe si biznismen, pa tjetër që planifikoni në shtigjet afatgjat. Këj projekt që keni marë ju me Trepçën, me klubin e basketbolit, po më intereson ku e shek, do të fokusoni vetëm në trofejt lokal, apo në Balkan, apo më gjirë? Si e shet Trepçën tënde në projektin e Fatxhat? Unë mendoj që bazamenti i një klubit duhet me fillu prej shkollës të klubit.
Unë jam një prej themeluzve të klubit Kerasan Prishtina, ka qenë diri vitin e kalum, si vjetë është Marigona Hill Prishtina. Unë e Valtoni djali tezës tem, partner që jemi edhe Besniku, bashkë me Dritrën. Prej momentit kër e kemi fillu me një mision që i fëmit, me i rrit, me i eduku, me u mundu, me i qu, jashtë për me u shkollu dhe me pas sukses në basketbol. Që kjo ka qenë një mision që kemi bo, sepse kemi operu të gjithë në Prishtinë. Unë mendoj që edhe me Trepçën duhet me u boj njëti sen, Trepça e ka një brum, e ka një shkollë, cilën e ka udhëheq Ilir Selmani. Mendoj që na duhet me zhvillu prej që aty, dhe me thonë bazamenti qaj me qenë, edhe përsoj përket sukseseve ose medalje jashtë në Evropë, na duhet me qenë sinqertë, që tash edhe lojtarët, edhe treneri, edhe në ma mirë që një klub duhet me pas një bugjet bajagit madhë për me mujtë me garu në ndonjërin prej garave evropiane. Nuk po flasë për Balkan League, i cili prap ka shpenzime, por për mu personalisht, nëse marim pjesë, nëse kemi fat edhe sukses, do me thonë shpallëm ose kampion ose qka do, edhe duhet me u kriju një bugjet shumë i mirë me mendu, jo vetëm për qatë o ditë sot i kime lujtë në Evropë. Duhet me mendu se edhe 9 mujë tjera, ose edhe 8 mujë tjera, ose edhe 7 mujë tjera, duhet me qenë një bugjet i konsolidum. Por me qenë një bugjet i konsolidum, duhet me qenë paktën korekt, ndoshta edhe për publikun me edit, nuk ka ndo një sukses që mund është me arrit nëse e me një bugjet nër 1 milion euro për me mujtë me garu në Evropë. Sepse para diso ditëve, po ta drejkë me trenerin, edhe ma tregoj bugjetin e klubit Mornar të Malit të Zi, cili deri para 2-3 viteve më do këtë kaluit në Balkan League, e kishë 4.4 milion euro bugjetin. Në më dhonë, Tenaf, që them drejten, nuk ka klub që ka një qasi bugjeti, na nuk mundëm me mri, sidomos që tashën këto rethona dhe këto dit ose këto vite, me mri një bugjet prej 4 milion eurove, po me mri të pakten me 1 milion euro, unë mendoj që spoku një farë motivi shtesë është për neve, por nuk është që e arin do një sukses të madhë. Na sot operojmë, të gjitha klubet sportive operojnë, ty u falenderu njerëzve të cilët e ndojnë prej tatimit në fitim të cilën e ka mundësu edhe ministria kove të fundit që 2 vite është më zgabofsha. Ajo është një lehtësi shumë e madhe, po funksionon shumë mirë është i funksionu për faktin që na po mujmë me operu krejt ekipet. Sepse ti merë është vesh me njënën kompani, i merë letrat, i qënë në ministri, ministria i kontrolon, i këthen mrapa, prap dush me i qënë në ministri, krejt shpenzimet cilat i ke posë, do me dhonë gjithë qka duhet me qenë shumë transparente, edhe në mendoj që është një opcion i mirë për spoku për sportist, mos me undit të nënqmum, me i marë pagesat e tyne me regullë, po që besa edhe kur ti marin ata pagesat e tyne me regullë, duhen me ditë që është një protokolli klubi, duhet me respektu, po bëdenë mos me bu senet të cilat nuk i takojnë një sportistit, unë e mendoj që na gradualisht duhet me kriju një stabilitet, një bazë me shkollë, më ndena me ekipin e parë, edhe pse jo nesër mas nesër, nëse tash Driloni ka qenë në Japoni, Arti nuk e di a ka lujtë dikun jashtë, po një djallë si Arti pse mos me lujtë jashtë. Të më thonë, Tena për mu, personalisht, është shumë e rëndësishme me mujtë me depërtu jashtë, duhet me ditë një senë, duhet me imbrojtë në gjyrat e shtetit, reprezentacioni i Kosovës, është reprezentacioni i Kosovës, shkon ku të shkojsh duhet me lujtë për reprezentacioni e vendit tanë. Keni ke për të shpallur kampion si vjeta, po rrugës do të forconi edhe më shumë ato themelje që i përmende? Trepça në vitin 2012, kur është shpallë kampion, kur ka hinë në finale të playoffit, unë i kom këshyrë krejt lojtë. As ofër nuk e ka pas ekipin në atë kohë me Prishtinën. Përsoj përket emrave, përsoj përket rosterit edhe të hujve, Driloni ka qenë 20 vjeqar, 22 vjeqar, do më thonë, bartë si ekipës ka qenë Driloni, i cili ka qenë shumë i ri në atë ko, jo, po du me thonë që nuk më varët krejtë, so bënd të investime më varët kur vjenë në qatë pozicion, so ki zemër edhe so dënë me marë. Sot, për lojën e sotit, Arti e ka doshtë ma shumë me marë qatë trofe, se... Zdo kështë tjetër. Edhe, ja ka qitë pikën deri që aty, e ka kry punë në vetë, edhe e ka marë. Kështu që une nuk... Synimi jonë, duke e pas parasysh me në për qëfar probleme ka kalu klubi, unë përdojti, se cilë që na duhet me qenë pjesë marës në play-off.
Domthon që kjo është stadi i parë për ndër të cilin na nuk bën me qen, si kryesi e klubit, si staf, si trenera, si lojtar, si krejt. Mandej kur mrim në play-off ndodhin scene shumë interesante. Domthon mundesh shumë me befasu ekipin i cili ka qenë gjatë tan kohës edhe favorit, edhe ka qenë më mirë se ti, edhe ka luajtur më mirë se ti, se janë ndeshje të cilat luhen nuk ka shumë ndeshje, nuk është si me pik edhe krejt. Fatkeqësisht ju ka ndodhur Ponte se cila ka qenë gjatë tan kohës superiore vitin e kaluar, po ndodhen rrethona çfarë ndodhen, edhe ndryshoi komplet koncepti. Nëse e marrim për bazë yllin, rosteri i PES, unë mendoj, tash nuk jam shumë ekspert, të më falin ekspertat, unë mendoj që PEA ka pasur rosterin më të mirë se ylli në finalet e play-offit, po ylli u shpall kampion. Kështu që nuk i dihet asoj pune. Të mrim na deri në play-off, mandej na drilloni me shokët e vet, në varet krejt prej tyre qysh e ngojnë trenerin edhe qysh hes kjo punë. Po synimi jon është mas pari play-offi, e pse jo mandej na me mri edhe më lart. Drilon ke lëvizur në për disa klube brenda dhe jashtë e përmendëm, i në këthyar prapë në Mitrovic, cilë është dalimi me strip që se ke qenë atëherë dhe kjo tash? Shumë ka dalim. Shumë ka dalim. Këj trepqin që e kumë gjithë, është shumë një trepq me organizume. Ta thënë drejtë, ne jemi bo kampion me trepqin, po që ato vite, basketbolli ka pas pak një rëmje në atë aspektin e financave, në atë aspektin organizativ, edhe pse ka pas lojtarë shumë të mirë, po në atë aspektin organizativ nuk kemi qenë edhe shumë, nuk kemi kontë pranu në FIBA, nuk kemi pas për shka me lujt, nuk kena dalë jashtë me lujt, masi që jemi bo kampion, e shumë sene tjera cilat tash për shambull kimo të tim ma shumë me lujt. Në që se bo është kampion, mund është me marë pjesë në Champions League, FIBA, Eurocup, gjitha këtu e në motive shtesë. Të jashtu edhe një organizimi që në e kumë gjetën e në ekipën e Trepqës që nuk ma kishë marë mendja që ka me gjetë në atë mënyrë. Bremi, kur kemi ullë, me bisedu mas pari me Vullnetin, definitivisht nuk e kumë pasë idejmë se për takuën, a? Edhe, kur mi ka sharu senet e kemi pasë që jemi arë të një pozicioni cili me të vërtit unë e këmë dëshiru gjithmonë me po një trepsh të organizume dhe si që është tash, pa presion, unë po du me cek edhe këto. Ne kemi fillu së tër vitjet edhe pi vitit kalum, jënë pi anorit vitit kalum dhe tash, asë njëherë nuk ka orë kërkush pi kërësis ose prej ndërjeri rrëth klubit, me në thonë pëse keni hup, ose hajde me fitu gjithësysh, ose kështë. Jemi një skuadër total pa presion, i kemi gjithë detyra tona, funksionojmë shumë mirë, edhe po besoj që kjo kom në aqu shumë najtë, se i din se cilë detyra të veta, edhe besoj shumë që kemi me vazhdu kështu, varë dhe pikretarit, isha dha. Unë më duhet mi hek edhe diso kilograme, me hinë roster edhe onë. Me që jem pjesë e klubit. Jena të pregatit. Oke, për sezonë e ri, pasi me pasë konkurencë shumë të fort. Janarit, janarit ka dojë. A, jo tash me njërë. Njënar, dire njënar bunë. Njënar, dhe njënar. Transferet e forta. Oke, Arti, pyta dhe trajnirin për nëse do të vazhdoj misionin me klubin Prizreni. Pyta njëtë edhe për ju, e shë vetën në këtë klub sezonë e ri, po apo me ndonë ndryshosh ambjent? Ja, normal, une jam këtu për momentin pëndina sikur në shtëpin time, ku për trajneri nuk kam asë një fjallë qëfar të themë, sepse mi ka mundësu të gjitha kushtet që unë asë njerë nuk i kam mendrua kështu, dhe si qyteti është Prizreni, si qyteti është shumë i mirë, shumë jëmë ambientu aty dhe besoj me vetë trajneri ma mire dhe ne. Kontrat për jeshme. Disa e mojnë komptë. Keni nevoj për përforcime të rejatra e në sezonë e ri, keni skuadër të forë, me qëfar fityre do tjetë Prizrenin 16? Shishani, tash, unë besoj që gjitha skuadrat do të bëjnë ndrime, pasi që asë njëherë një skuadr nuk ka përfundu kampionatin me roster të njëtë, do të gjitha klubet që jemi, që pretendojmë lartë,
shumë me kujdes dhe ofër i shikojnë performancat e përforcimeve, sidomos tujat, pasi që lojtarët vendorë janë ata të cilët janë. E kështu që ne tani kemi 4 lojtarë tuaj, do të një 3 amerikan dhe një malazez. Kështu që fillimisht mujmë të thonë që jam i kënaqur, por normalisht rosteri do të thotë shkon bas performancës të klubit dhe të rezultateve normal. Kështu që ne potenciali financiar gjithsesi. Ajo gjithsesi, ajo është kryesorja, ajo është kryesore normal. Por normalisht ata lojtarë që nuk na kryejnë detyrat dhe nuk janë ata për të cilët ne i kemi thirrur dhe nuk tregojnë performancë mirë, sigurisht se do shtalla do të ndrohen, po është tani. Se ndajmë në 4, cilat do të janë skuadrat sipas jush kryesore në top 4? Tash herët, e qartë. Është herët edhe prej natyrës kom shumë herë. Është mirë, do kuptoj, po pak a shumë herë kom prognoza të sakta, e kështu që tash këtë moment nuk jam i përgatitur për këtë përgjigje dhe nuk kam çe fund më thon që e ka huçi Arbnori. Okej. Okay. Po Mbrana një dy jave mundemi mu lidh drejt për drejt edhe tregoj, nuk ka problem. Okej, për klubin tuaj, të paktën do të jetë aty? Klubi im normal, pozicionimi jon është i njëjtë, sikurse thave Vullneti, të jemi sipër. Okej. Okay. Atë 4 pozitat e para që është play-offi. E pastaj shohim, është faktike ato që she cekën para forcës e mi që play-offi, për shembull, kjo ndeshje e Sudit edhe play-offit ka shumë dallim. Pasi që play-offi ta jep edhe mundësin e dytë, po besa ta jep edhe mundësin e tretë. Ka raste që ndoshta edhe 2-0 mund të jetë një ekip, mund të bëhet përmbysja prej 3-2. I bie që ka shumë rëndësi ti jesh aty. Që unë për këtë ndeshje të sotit, shumë me sakt e kom deklaru dje që do tjetë loj nervash edhe loj detajesh, edhe faktikisht aty që ashtu ndodhe, ajo e përsi ajo ndoshta nuk ka qenë edhe shumë reale që i kom diku në 12, edhe rë fund loja baras, 2-3 minuta, 2 pik, baras, 2 pik, baras, edhe një detaj i vogël e vendosi lojën. Kështu që përdojmë është herët, po një sende di që të gjitha skuadra si vjetë kanë ambicje, qof Peja, qof Prishtina, qof Trepqa, qof Bashkimi, qof Rallëveci, duke e përjashtuve shkëtu dritën, e kështu që normal që se cili do të luftoj të jepë më të mirën, edhe në shpresojmë që... Pa, nuk bëja po prognoze gjysë dhe. Jo, e kom fjallën që se cili do të pretendoj, tash ka i përmenda, këto janë 7 klube, normal edhe Yllit, më Sjes Borç, prej 7-ve 4, jo, fakt e na play-offi është me 6, po i pari me 6 shkon, do të një do të kemi play-out, me 6 dritën, do të kemi skuadrë të fundet nëse është qështu që shështë, por është herët, shofim, është pune trajnerve, unë jam shumë krenar me skuadrën, po dhe me vetën personalisht, që jëmë duke dhonë një mesaj që 2 vjetë gjitha skuadrave, atë fjallën duaj e tëndën, që edhe klube tjera duhet të japin rast trenereve vendorë, se besoni që asgjë nuk kanë ma shumë se ne, e kështu që po mduke që dhe si vjetë, Turkish Airlines do të punoj për ta. Okej, Vullnet, flasim pak për konkurencën, për atë mazgjinë e basketbolit, që ishte merë pas lufte, pak para lufte, po atë i ramje për mende Drilloni. Kësa po t'josh prej se ke marë Trepqën basketbolin Kosovë, nuk ka lidhje e agarohet në kupë, superkupa, por në kampionat? Une e kom një problem që une edhe kur s'kom qenë kryetori klubit, mu m'ka josh gjithmonë. Do më thonë, unë nuk ka loj gati që s'kom shku me këshyrë Trepqën edhe kur s'kom qenë asë pjesë e kryesisë. Kështu që, sa i përket, që aty në ujnave në që ato ujna jëmë. Ta shveç është një problem pak maj madhë për mu, që është një përgjëtsima e madhë për mu, sepse une edhe ekipi cili jemi me lindritin edhe me krejt ata djemë që i organizohem rrëth klubit, i majmë në shpinë realisht për me u kujdes për një 25 veta që janë aty cilë të punojnë për se cilin detaj të mundshëm, qoftë prej atyre që i pastrujnë dresa e deri të treneri i cili është udhëheci i shtabit teknik. Unë e përjetoj si knasi, dhe me thonë, lojnat cilat luhën në Kosovë, mu ma japin një farë motivi shtesë për me punu hala ma shumë. Me thonë drejten, tash edhe masi veç po shfaqën gjitha lojnat në televizione, unë e këmë përcjell
gati gjitha lojnat e vitit kalum, jo veç Trepçës. Do më thonë, se cilën loj vitin e kalum e kom përcjell, ndoshta prej krejt lojnave, so kanë qenë 14 edhe 14-28 gjiro, nashta 2 lojna më kanë hup nëse s'kom qenë në Kosovë. Kështu që i kom përcjell krejt lojnat, lojnë të cilën se kom përcjell është kundër yllit, se unë qatë dit e kom pasni, problem shëndetësor bajagit ma, me 23 dhe tur, qatë lojnë nuk e kom përcjell, që ato e 100%, ma ndi krejt lojnë atjera, edhe Ponten, atëhere Ponten, tash Prizrenin, do me thonë edhe Vllaznimin, e kom këshyr, krejt ekipet i kom këshyr, mu më pëlqen me i këshyr, mu më pëlqen basketbolli, edhe lojnat e reprezentacionit Kosovës, kom shku edhe në Letonia, ku, jo në Slovaki, kur kanë lujt, kom shku 16 qatë me i këshyr në San Marino, edukit sportën. O futbolin? Dhe futbolin e këqyri shumë. Se për janë në momentet e fundit, zera me një përsojnë në Fadil Vogël. Edhe futbolin, me thonë drejten, ke pak e fështirë emisioni sonte për mu, po mu i me thonë që është hera e parë që nuk i kom pa një 50 minuta të reprezentacionit Kosovës. Dere sa folja një meneshën e Kosovës. Apo? Bravo. O në me pas në ekran, rezija dhe në jabë, dhe shojmë golin. Bravo. Nuk, në tregon e zhja, ku shënoj, ose të dashojmë për pak? Morici, e? Po, sigurisht, masi Prizreni ka marrë kupën, Prizrenosi do të me shënu. Pa dosht me anashkallu basketbolin, po Prizrenali edhe kjo, po thu? Po, Prizrenali është, bashkë vendasi ynë. Po, po. A të shënë dhe në? Ashtë ka kjo ka pas në emotiv shtesë për sëtë. Perfekt, të dërgjone pas ka asistu një. Prabe, vedat. Perfekte, kjo është goli që shënoj Kosova. Nuk e di, da do tjetë njete përmende paka shumë shikusit, por me krejt këtu rëthona, qka premtoni se do cilënin basketbol sezonin e rritë në kampionat? Nuk priton me dhonë deklerata bombastike? Ja, për sot e kom kry. Ja, okej. Ka full trofej. Ne do të shfaqim basketbol të mirë, është shumë fatë për basketbolin e Kosovës që ndeshjet e Superligës transmetohen në Art Motion dhe në Kujtes. Kjo besoni që është, pasi që në tash njëmë pozicionet të trajnerit edhe të pronarit klubit, dhe si kurse edhe kryetari Vullneti që është, na jep një hapsir të konsiderushme në fushën e marketingut që t'ja prezentojmë bizneseve si projekt për mbështetjet të sportit, ku kemi edhe një pjesë të kontratës të duke u falemderuar Federatës Basketbollit Kosovës që na ipën disa sekonda për reklama, edhe është një masovizim, edhe është një, them, një propagandë shumë e mirë, pasi që vitin e kaluar ka qenë një vit i kopshëm gjithë globin, një vetëm Kosovën, edhe besoni që njerëz janë kënaq duke shikuar basketbol, edhe unë premtoj që bashkë me gjitha këto skuadrat që kanë bërë një punë edhe të cilëve ju dëshiroj shumë sukses në fillimit e edicionit, që si vjetë kena me dhuru, shpresojmë që kjo pandemi sa më shpejt të përfundoj edhe të kthehen tifos Kosova që ka qenë çdoherë, ndoshta në ndërvendet më që ka pasur basketbolin edhe me kualitativ dhe me tifozerit zjartë, edhe për fund dëshpresoj që kam qenë kritik ndaj selektorit Marmarinos për mos përfshire në Art Ajdarit në 12 në përfaqësuesin e Kosovës. Shpresoj që nështë atë ja kishit dhonë edhe ju në juzer me po lojën e sodit. Nuk dyshoj që se ka po? Shpresoj, se besoj që Arti? Ndoshtë atë po t'i kishte parë dhe ndeshet e vitit kaluar, po si do që tjetë besoj që ta sheket lojë dhe Arti ti ndimoj komtarës e të Kosovës e kemi munges basketbolistave vendorë që dhe Driloni vesh mo kada ka dale me një pjesë të lejtarëve vesh po afrojnë ofër, së po thonë pensionimit, kemi nevoj pak edhe për disa djemë tri cilët duhet mjë dhonë rastin, e kështu që aty ka shumë lejtarë që unë e vlerësoj që nuk meritojnë tjenë, edhe Kosova kur më shumë se tash ka nevoj për një profil të Art Ajdarit, i cilët do të jepë më të mirën të mundun edhe për përfasusë. Komenti juaj? Unë s'kam që ka them, ata kam vendosë, nuk mëj mu përzinë këto... Vecë si shëmë ndu dyherë? Po, normal, ajo është tesë, është ndërë, është kënari, mirë po, trajneri edhe mësë miri. Oke, me rëndësi, paracitja juaj fantastika ka qenë sot, fitua trofeun, urime juve, urime trajneri, urime gjithë qytetit.
I faleminderit. Në Cefaja, faleminderit shumë që ishe në Sport Shok, knaqësi. Faleminderit. Suksese në sezonin e ri, edhe shumë mirë që Tripçe ka një kryetar tillë kushet që ta ndesh dhe ka pasion. Kjo ka shumë rëndësi. Faleminderit shumë. Brilion, suksese, faleminderit shumë. Shpresoj mos të përsëritet ndonjë ndim. Faleminderit shumë, suksese. Ka se i përket pjesës së parë, do të themi në pjesën e dytë dhe do të flasim, do të analizojmë ndeshjen që po zhvillohet akoma nëse nuk gaboj, jo, ka përfunduar mes Kosovës dhe Greqisë 1-1 në stadiumin Fadil Vukre. Kthehemi pas pak.